Jo, terreni nuk u la i lirë në Tiranë, në parim, ose de jure. Po de facto, besoj ju e pat se nga cili u shoqërua Zoti Beko. Shiko, pashkas faktit që në kryesi kemi mendime të ndryshme, se cili percepton politikën në mënyra të ndryshme dhe percepton vendimet e tij personale. Po në politik nuk kemi për vendime në fund fare, se cili ka vendimet personale që i hedh dhe i shqyrton në kryesi. Po në fund është vendimi i kryesisë ai që duhet zbatohet. Dhe kishim një vendim kryesie që të dilnim të shoqëronim Zotin Beko. Dikush ishte për këshilltar, dikush ishte për kandidat. Tani, në qovë se do të dilej më shumë, dhe do të kishte më shumë pjesëmarje, si për Zotin Beko, si për këshilltarët bashkiak, të jenit sigurt që do kishte edhe më shumë vota. Për këtë të jenit sigurt, sepse nuk mund të qëndrosh i panshëm, mbi palët, dhe të thua që unë po presë ku t'ja vendos, gishtin për të fajsuar në bazë gjedjeve. Politika është betejë. Të paktën unë kam 5 vite, pra, po më po edhe thoni pse që kam 5 edhe vite pjesë e politikës, brenda Partisë Demokratike, bura ta mbaroj, po, edhe pse kam, ta mbaroj këtë, edhe pse kam 5 vite pjesë e politikës, sigurisht që ne që kemi qenë jashtë politikës dhe nuk kemi qenë që adoleshent në politike, kemi ndjekur politikën dhe nga jashtë. Dhe sigurisht ata që kanë hecur për shumë vite në politik, kanë hecur sepse janë votuar dhe nga votues që jemi brezim, unë, bashkëmoshatarët e mi, kolegët e mi, e tjerë me radhë. Dhe të gjithë është e drejtë të gjithëve, edhe ata që janë më të hershëm dhe ata që janë më të vonshëm, të jenë pjesë e politikës dhe të japin mendime dhe ide në politikë. Qëndrimi im është ky. Nëse jenë në politikë, do përfshihesh në një betejë. Qoftë skeptik apo jo, nëse do ta fitosh betejën, betejë nuk përfshihesh vetëm nëse do të jesh fitues. Betejë do të përfshihesh edhe nëse ke 1001 pikë pyetje, nëse do fitosh apo jo. Betejë politike është betejë. Je aty, përfshiu. Politika nuk është vetëm për të përfituar. Politika është dhe për të E bërë kuptoj. beteja dhe sigurisht në fund fare, fitues ose jo, ti e ke bërë betejën E tënde, kushdo qartë. qofsh. Pra po më thoni që Zoti Beko nuk e kishte angazhimin maksimal të kolegëve të tij. Në Partinë Demokratike ka patur Sigurisht çarje. unë, po sepse është ka prevaluar mendimi personal. Do të thënë nuk prevaloi vendimi kryesisë, po prevaloi mendimi personal. Dhe kjo është e gjithë çështja. Dhe nëse do të kishte më shumë pjesëmarrje të deputetëve, nëse do të ishte përqendruar vëmendja në Tiranë, sigurisht që Zoti Beko do të merrte, jo vetëm Zoti Beko, jo Bruna, edhe do të merren dhe më shumë kandidat këshillave bashkiak. Mos harroni se ka qenë një fushat shumë e vakët, me një fushat kaq të vakët, me një strukturë të Partisë Demokratike kaq problematike, sepse kishim 2 vite, kemi 2 vite që presim ne Bruna. Ne presim të bashkohemi, ata na gjuajnë. Në shajnë, në anatemojnë, në shantazhojnë, ne i shtrim dorën për bashkim, ata shantazhojnë. Jo, pritjes i ka ardhur fundi tashmë. Pritëm pafundësisht, lam strukturat pa organizuar dhe u përfshim në zgjedhje me këto struktura dhe 100, mbi 100.000 vota që kemi marrë me gjithë këtë situatë që unë përshkrova, besoj që ishte maksimumi që mund të bëhej. E kuptoj. Mirë, flasim pak tani për atë se çfarë po ndodh brenda Partisë Demokratike.